Pavarësisht se kryeministri Rama e tha qartë që nuk do të ketë dorëheqje të askujt pas publikimit të pagave të qytetarëve nga Selia Blu, kreu i PD-i kërkoi të largohet nga drejtimi i qeverisë. Ky është një akt kriminal i urdhëruar. Një skandal që në çdo vend normal do të ishte pasur nga dorëheqja e kryeministrit. Duke e quajtur zgjatim të skemës së patronazhistëve, Basha tha se organeve të drejtësisë po i bëhet presion për të mos hetuar skandalin e publikimit të pagave. Jemi përpara një tangentopoli që kërkon një mega proces, i bëj thirrje strukturës së posaçme antikorrupsion, byros kombëtare të hetimit, shërbimit informativ kombëtar, të krijojnë menjëherë infrastrukturën e nevojshme që personat përgjegjës për këtë skandal të arrestohen. I shoqëruar nga nën kryetarët Tabaku e Alibea, i kryedemokrati Lulzim Basha nuk i tha jo mundësisë për të thejshur protestat kundër publikimit të informacioneve sensitive të mbi 690.000 qytetarve.